Pas një vendimi të marrë nga Këshilli Studentor Mbrëmjen e SHN-s, studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës kanë bojkotuar mësimin. Mëngjesi sotëm i ka gjetur ata të ngujuar brenda ambienteve të kampusit universitar në spital. Realisht ne sot që nga ora 7 e mëngjesit kemi nisur të bojkotojmë, të mbyllim dyert e universitetit dhe ja kemi dalë me sukses. Universiteti Durrësit është bojkotuar totalisht. Nuk ka asnjë student në për auditore. Durrësi gjithë ditë ka ndetur indiferent, por sot me vullnet të lirë na e mbashkuar shumica e studentëve dhe dita ditës do bëhemi më shumë për të arritur atë që ne synojmë. Orientimi jonë i vetëm është të bojkotojmë deri në zgjidhjen e problemeve, deri në zgjidhjen të gjitha kërkesave. Ne kemi vendosur të gjithë unanimisht që këtu do të qëndrojmë 24 orë sa ditë të zgjasim ky problem. Deri në moment që do zgjidhet ne do jemi këtu. Sipas tyre, rruga e vetme që çon drejt plotësimit të 9 kërkesave është bojkoti i procesit mësimor. Por realizimi i tyre nuk është i mundur pa rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë. Universiteti është i yni dhe rezistencën sigurisht që do ta bëjmë brenda mjediseve të fakulteteve, nënvizojnë studentët. Realisht ne duhet të ngujohemi sikur gjithë studentët në mbarë Shqipërinë, si në Tiranë, si në Kosovë, si në gjitha vendet, ne do ngujohemi dhe do të tregojmë që dhe Durrësi nuk është një qytet indiferent as arrogant, por ne jemi të vetëdijshëm që duhet të ngrejmë zërin sepse tek e fundit janë të drejta tona dhe as njëra nuk është e kundralishme, janë të gjitha legjitime. Ne kërkojmë të qëndrojmë 8 pikave bazë që janë shtruar që ditët e para dhe kemi shtuar dhe të kërkesat e tjera që përfaqëson Universitetin e Durrësit, të cilat deri diku janë realizuar nga administrata e UAMD-s, por që nuk janë të gjithë, nuk i përkasin të gjitha kompetencave të rektoratit, senatit, dekanatit. Prandaj ne kërkojmë që të zgjidhen nga qeveria. Sipas studentëve, procesi mësimor është shumë i rëndësishëm, por pa një sistem cilësor të arsimit nuk mund të ecet më tej. Të shumë në numër, ata deklarojnë se do të vijojnë të qëndrojnë brenda mjediseve universitare si bashkëmoshatarët e tyre në Tiranë deri në plotësimin e kërkesave. Dhe si pasoj, deri në rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë.